Zoti Saliani, ta duhet të jemi me pamje të drejtë për drejta në këto momente, ku do tjetë edhe vendorëzimi pranë ambienteve të drejtorisë vendore të policisë të Tiranës, ku në fakt më herët është njoftuar se duhet ishte në orën 17:00, sa po kam rritur Zoti Saliani. Po, sa po kam rritur Zoti Saliani, jemi me pamje të drejtë për drejta në këto momente, ku do të bëhet edhe vendorëzimi në polici. Janë këto momente që jeni duke ndjekur në këto momente, ku simpatizantë të shumë të cilët ndodhen aktualisht në ambientet e jashtme të drejtorisë vendore të policisë të Tiranës janë duke Çfarë thon mbështesit e Zotit Saliani, Sara? Sepse nuk kuptohen vetëm mos shtynë. Cilat janë thirrjet? Jemi në momentin e fundit për para portës së drejtorisë së policisë Tiranë. Janë edhe minutat e fundit. Minutat e fundit të lirisë, nëse mund ta cilësojmë të tillë, Flori. A ka një fjalë ai për t'i thënë ndoshta simpatizantëve përpara Mos i ulturë maskën e Vervin. Zoti Saliani, keni diçka për t'ju thënë mbështetësve të cilët janë bashkuar ditën e sotme? I kam thënë është një betejë që nuk përfundon, nuk është një betejë e lehtë. Mos u dorëzon kur. Sakrifica pa diskutim që ja se ju ndihmoj unë. Asnjë sakrificë nuk shkon dëm. Pa diskutim që në përballje me regjimin gjithë secili merr kostot e veta. Unë e di që shumë prej miqve që janë mbledhur këtu në mënyrë rastësore apo shumë qytetarë dhe demokrat kanë vuajtur represionin e qeverisë, e vuajnë në mënyrë të përditshme goditjen që i bën nëpërmjet institucioneve, nëpërmjet përdorimit të institucioneve, nëpërmjet vjedhjeve, nëpërmjet tatimeve, doganave, policisë, çdo institucioni, nëpërmjet varfërisë që kanë mbjellë kudo, nëpërmjet banditëve që i kanë mbjellë kudo, ne do t'i çmontojmë banditët dhe dita e demokratëve dhe qytetarëve do vi. Këto janë edhe pamjet të drejtë për drejta që jeni duke ndjekur në këto momente nga drejtoria vendore e policisë së Tiranës.